Për herë të parë në Shqipëri u mbajt Kongresi Ndërkombëtar i Estetikës Avancuar, organizimi i Shoqatës së Profesionistëve të Përkujdesjes dhe Artit Trupor. Në fokus kishte rëndësinë e kujdesit për estetikë dhe shëndetin e lëkurës me anë të produkteve inovatore. Në të morën pjesë mjek dhe specialist nga vendi dhe shtetet të tjera. Presidenti i Shoqatës së Profesionistëve të Përkujdesjes dhe Artit Trupor, Ilir Tafaj, theksoi rëndësinë e këtij eventi si edhe përfitimet nga ky profesion. Përgjegjësia jonë si Shoqatë Profesionistëve të Përkujdesjes dhe Artit Trupor është që të mbledhim risit, inovacionet dhe t'ia dedikojmë mirëfilli profesionistëve të këtyre fushave. Kontributi jonë, nevoja është pikërisht në këtë hallë të lidhse midis inovacioneve të rejave dhe klientit fundor, që do thotë ne duhet të investohemi në këtë sektor kaq të rëndësishëm të ekonomisë shqiptare, siç janë qendrat estetike dhe sallonet. Nuk munguan momentet e argëtimit për të ftuarit. Një pjesë e veçantë e këtij organizimi ishte edhe një sfilat mode ku pasqyronte evoluimin e modës italiane.